Jeni me Ditari në orës 13 dhe pas pak do të ndiqni. Përfshirja në vrasjen e avokatit grek për llogaritës së ashtu quajturës mafia shqiptare e burgjeve është pista kryesore ku po hetohet për atentatin ndaj Eno Matajt në Vlorë, ku përpasoi ai u plagos por mbeti i vrarë shoku i tij, Soterash Mohilli, 22 vjeç. Arta Marku flet për dosjet e nxehta hetimore pas 2 vitesh së shpejti pritet vendimarrje, thot kryeprokuroria, e cila para kuvendit e cilësoi të vështirë vitin 2018 për shkak të vettingut. Kritika policisë për referime të pakta në prokurori. Opozita shtyn protestën nga 31 maj më 2 qershor. Motivi është nata e kadrit për besimtarët musliman në ditën e fundit të majit. Opozita gjithashtu ka shmangur edhe përplasjen e protestës me hapjen e fushatës së socialistëve në datë 1 qershor. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes, por i takojmë sërish me Ditari në orës 13 drejt për drejt nga ekrani A2 CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë të majt humbën shumicën në Parlamentin Evropian, megjithatë Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Për herë të parë, pjesë e Parlamentit Evropian do të jetë edhe shqiptarja Arba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. Pasi u shpall kampion 2 javë më parë në derbi, Partizani u kurorëzua edhe zyrtarisht në stadiumin Selman Stermasi. Në përfundim të ndeshjes ndaj Kukësit, të kuqt ngritën përpara mbështetësve të tyre titullin e 16 në histori, ndërsa festa vijoi në kryeqytet deri në orët e vona. Hapësirën informative të orës 13, nderuar shikues, do të nisim me të reja të orëve të fundit nga aktualiteti në vend. Një atentat në orët e vona të natës në Vlorë i mori jetën Soterash Mohillit dhe la të plagosur Eno Matajn. 22 vjeçari, i cili mbeti i vrarë, nuk kishte të shkuar kriminale, ndërsa shoku i tij, 32 vjeç, kishte pak muaj që ishte kthyer nga Greqia. Mataj dyshohet të ketë marrë pjesë në vrasjen e avokatit grek Zaferopolis në një betim hakmarrje ndaj vrasjes së shqiptarit Ilia Kareli në burgjet greke. Një atentat në Novosel të Vlorës la të vdekur Soterash Mohilli, 22 vjeç, dhe të plagosur shokun e tij, 32 vjeçarin Eno Mataj. Ngjarja ndodhi orët e para të mëngjesit në fshatin Poro. 2 personat ishin duke udhëtuar me një motor, kur u qelluan me breshëri automatiku. Hetuesit dyshojnë se 2 të rinjve u ishte ngritur prit. Mohilli e Mata ktheheshin për në banesat e tyre, teksa në mes të rrugës u qelluan me breshëri Kallashnikovi, duke i lënë fillimisht të 2 të plagosur rënd. Ata u dërguan drejt spitalit rajonal të Vlorës, por 22 vjeçari Mohilli nuk u mbijetoi plagëve në trup. Pas krimit të rënd, një makinë e djegur Benz u gjet në afërsi të fshatit Bishan, vetëm pak kilometra larg vendit të ngjarjes. Në automjet u sekuestruan të shkrumbuara dhe 2 Kalashnikov, armë që dyshohet të jenë përdorur në krim. Për gjetjen e autorëve u angazhua dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë, por deri më tani policia nuk ka rënë në gjurmët e tyre. 22 vjeçari i mbetur i vdekur në atentat rezulton i paskeduar nga policia dhe pa të kaluar kriminale, por shoku i tij Eno Mataj ishte rikthyer nga Greqia, ku ishte përfshirë dhe dënuar për një seri grabitjesh. Sipas autoriteteve greke, ai është pjesë e një grupimi nacionalist me rreth 145.000 anëtar në rrjetet sociale, të cilët kishin si betim hakmarrje ndaj Greqisë për vrasjen makabre të shqiptarit Ilia Kareli në burgun e Nigritas. Pjesë e këtij grupimi ishte edhe shqiptari Albert Bako, i cili u qellua për vdekje në burg në janar të këtij viti. Ai akuzohej si vrasës i avokatit grek Zafiropoulos, ngjarje e ndodhur në vitin 2017, e për të cilën ishte paguar 3.000 euro.
Arta Marku, e cila po kërkon tashmë një mandat të plotë në krye të prokurorisë shqiptare, e cilsoi 2018-ën një vit të vështirë referuar procesit të vetingut që eliminoi nga radhët e drejtësisë shumë prokuror. Marku ka lëshuar kritika edhe ndaj policisë e përket numrit të ulët të referimeve në prokurori. Aktivitetin e sotëm në Komisionin e Ligjeve dhe monitorimin e bërë sigurisht është nga Elona Gjylmi, reporterja jonë, e cila e ka ndjekur gjithë debatin i cili ka qenë në Komisionin e Ligjeve prezent me Arta Markun, e cila është pyetur edhe për dosjet e nxehta 339 dhe 184. Se si është përgjigjur kryeprokuroria, do të na e thotë Elona në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Po Elona. Albert, shumë shpejt, tha prokuroria e përgjithshme e përkohshme, do të kemi zhvillime për të dyja dosjet e krimit elektoral, si atë të Dibrës edhe atë të Durrësit, ku përfshihen zyrtarë të nivelit të lartë, qoftë qendror ashtu edhe lokal, siç ishte zoti Dako dhe zoti Damian Gjiknuri. Zonja Marku foli për mbi 2 vite përgjime dhe moszbardhje të transkriptimeve që janë përgjuar. Vetëm në 2017, kur prokurorët u transferuan sipas saj, u konstatua kjo paligjshmëri, pasi sipas saj bëhet fjalë për papërgjegjshmëri nga ana e prokurorëve. E pyetur nga deputetët e opozitës, konkretisht zoti Murrizi, se cili ishte qëllimi i këtyre përgjimeve, nëse ishte për të shantazhuar individ të caktuar që maxhoranca nuk dëshironte, nuk i kishte qef, zonja Marku tha se bëhet fjalë vetëm për papërgjegjshmëri individuale të prokurorëve. Gjithashtu deputetët e interesuan nëse kishte të tjera dosje si ajo e Dibrës dhe e Durrësit. Zonja Marku mohoi diçka të tillë, por tha se sidoqoftë mbetet në papërgjegjshmërinë e prokurorëve dhe që prej ndryshimeve kushtetuese, prokuroria e përgjithshme nuk është institucioni përgjegjës për nisjen e hetimeve dhe të gjithë hetimet janë në dorë të prokurorive të çështjes. Elona, a kishte rezultate konkrete për cilën pati mundësinë të fliste dhe të raportonte zonja Marku sot? Zonja Marku foli për gjendjen e kriminalitetit, gjithashtu siç e përmendë edhe ti më herët, ajo ja faturoi vetingut dhe trembjes prokurorëve apatin në cilën ka rënë organi akuzës, pasi një pjesë e mirë janë shkarkuar që me nisjen e vetingut dhe pjesa tjetër tremben për fatin e tyre. Ndërkohë, në radhët e policisë, sipas saj, është bërë një punë shumë e dobët për sa i përket çështjeve të korrupsionit, të cilat nuk janë referuar në prokurori. Të gjitha çështjet që prokuroria, 37 çështje konkretisht që kanë nisur gjatë vitit 2018 për korrupsion, kanë qenë vetëm rezultati punës së saj dhe jo i bashkëpunimit me organin e prokurorisë. Pikërisht për këtë zvarritje nga policia, janë vëndjeni dhe drejtuesit e lartë të policisë të shtetit. Elona Gjylmi, unë të falenderoj për këtë përmbledhje informative, sigurisht dhe qëndrimin e plotë të zonjës Marku do të kemi mundësi ta ndjekim në minutat në vijim. I rikthehemi dhe procesit zgjedhor në Parlamentin Evropian. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë të majt humbën shumicën në Parlamentin Evropian. Megjithatë, Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Nacionalistët fituan në Itali, Francë e Hungari, ndërsa kryeministri grek Aleksis Tsipras shpalli zgjedhje të parakoshme pas mundjes nga demokracia e re në opozitë. Zgjedhjet për Parlamentin Evropian rezultuan me tkurje të dy grupeve kryesore, e megjithatë Partitë Popullore Europiane mbeten bloku më i madh. Sipas rezultateve të para, PPE do të ketë 178 vende nga 216 që kishte mandatin e kaluar, e pasuar nga Socialdemokratët me 152 vende. Për krijimin e një koalicioni të madh, ato do të kërkojnë mbështetjen e liberalëve dhe të gjelbërve, të cilët zgjeruan ndjeshëm terren në këto zgjedhje, duke siguruar respektivisht 101 dhe 67 vende në parlament. Nga tani, ata që duan të kenë një union të fuqishëm duhet të bashkojnë forcat dhe kjo është një ftesë për socialistët, liberalët dhe të gjelbërit, të cilët janë gjithashtu fitues të këtyre zgjedhjeve. Mendoj se duhet të ulemi së bashku dhe të caktojmë mandatin për 5 vitet e ardhshme. Pozitive rezultatet edhe për nacionalistët, të gjithë së bashku ata siguruan 108 vende, megjithatë performanca e tyre nuk ishte aq e fortë sa ishte parashikuar. E rëndësishme fitoria në Itali e populistit të Lega Nord Matteo Salvini, i cili është përpjekur të krijojë një aleancë të ekstremit të djathtë në PE, prej të paktën 12 partish. Marine Le Pen mundi partinë e presidentit Emmanuel Macron në Francë, duke u pozicionuar si forcë e parë me rreth 4% të votave. Në Gjermani, konservatorët e kancelares Angela Merkel shënuan një rënje prej 7% në krahasim me zgjedhjet e kaluara, ndërsa AFD e ekstremit të djathtë përjetoi një rritje prej 4%.
Arritja më e madhe e zgjedhjeve të këtij viti ishte pjesëmarrja më e larta në 20 vjet. Në nivelin e 51% ajo përmbysi trendin në rënje që nga votimet e para të vitit 1979. Në Greqi, kryeministri Aleksis Tsipras bëri thirrje për zgjedhje të parakohshme për shkak të humbjes së thellë përballë konservatorëve në opozitë. Një këndvështrim tjetër, pak orë pasi kanë dalë dhe preliminare të zgjedhjeve nga Parlamenti Evropian, do të na jep producencia ekzekutive lajmeve ndërkombëtare këtu në A2CNN, Rosalba Bedo. Rosalba, mirë se erdhe në studio. Deri në momentin që flasim, kemi shifra të ndryshuara apo mbetemi tek preliminaret e para të cilat u publikuan që mbrëmjen e dieshme në fakt? Jo, kanë qenë ato rezultate janë Alba, në fakt nuk ka ndonjë ndryshim, u tha që në fillim zgjedhjet europiane të këtij viti do të rezultojnë me një parlament i cili do të jetë pro-europian, por do të jetë më i fragmentarizuar. Do të jetë një parlament shumë ngjyrash, u pa që në fillim rezultatet paraprake. Zhvillimi kryesor i këtyre zgjedhjeve do të thoja ishte tkurrja e partive të qendrës majt dhe qendrës së djathtë, që janë dhe dy grupimet kryesore politike në Parlamentin Evropian. Ka një fuqizim të liberalëve dhe të gjelbërve, dhe kjo është e rëndësishme, dhe gjithashtu një fuqizim të euroskeptikëve, po jo aq sa mendoj. Partia Popullore Europiane vazhdon të mbetet grupimi kryesor më i madh, vazhdon edhe pse nuk mundet ta krijojë dot shumicën bashkë me socialdemokratët, vazhdon të jetë partia më e madhe. Ajo që mbetet për të theksuar është që për herë të parë në 40 vjet këto dy grupime më të mëdha nuk mund ta krijojnë dot shumicën të vetme, do të kërkojnë mbështetjen e të gjelbërve dhe liberalëve, të cilët kanë zgjeruar terren, do të thoja. Nuk ishte e pritshme kjo, ishte një fitore e këtyre, kjo ishte fitoria më e madhe, do të thoja, e këtyre zgjedhjeve. Duket sikur ka qenë ky mesazhi kryesor, zgjedhësit europian kërkojnë gjithmonë më shumë alternativa, Alba. Vihet re një refuzimi i status quo-s, vihet re pra refuzimi i partive tradicionaliste, është vërejtur në shumë shtete, është vërejtur në Gjermani, CDU, CSU-ja e Angela Merkelit pësoi një tkurrje, ka humbur mbështetje kundrejt të gjelbërve dhe liberalëve, është vërejtur në Francë, Marine Le Pen, nacionalistja Marine Le Pen është fuqizuar, është partia e parë, kanë zgjedhur francezët atë ndaj Emmanuel Macron, i cili pozicionohet i dyti, është vërejtur gjithashtu në Britaninë e Madhe, euroskeptikët e Nigel Farage janë në krye, është një fitore, do të thoja, për ata që partia e Brexit është në krye, ka edhe në shumë vende të tjera ku dominojnë liberalët dhe të gjelbrit. Duket pra se zgjedhësit evropian kërkojnë gjithmonë më shumë alternativa, qofshin ato euroskeptike, qofshin në mbështetje të klimës, kërkojnë diçka tjetër. Pra, Rosalba, ajo që mund të themi përfundimisht deri në momentin që ne flasim është se e djathta dhe majta tradicionale nuk janë më predominante. Tashmë partitë dhe votuesit, elektorati i cili ka kontribuar në këtë zgjedhje zbret më në qendër. Në praktikë, çfarë do të ndryshojë kjo në politikën europiane? Është një standard dhe një orientim i ri? Do të ketë ndryshime, siç e thash, Parlamenti Evropian do të jetë më i fragmentarizuar, Alba, duke qenë se euroskeptikët është e vërtetë që nuk janë grupi shumicë, nuk arritën atë fitore që edhe mendohej. Megjithatë, progresi i tyre, rezultatet që kanë shënuar që janë një sukses për ta, i bëjnë ata një zë shumë të fortë në Parlamentin Evropian. Kjo sjell rrezikun e kundërshtimit, ato do të kundërshtojnë politikat dhe legjislacionin e partive politike kryesore dhe mund të bëhen një pengesë pra për miratimin e legjislacionit të politikave europiane. Rosalba, një element diferencues për këtë zgjedhje në Parlamentin Evropian ishte pjesëmarrja e lartë, më e larta në 20 vitet e fundit. Pra në 2 dekada dhe në mos gaboj shënonte mbi 50%. Pra e kanë marrë shumë seriozisht zgjedhësit këtë proces votimi. E kanë marrë vërtet, Alba, u tha dhe që në fillim liderët e Bashkimit Evropian kanë bërë thirrje vazhdimisht, i kanë konsideruar këto si zgjedhjet më të rëndësishme në dekada. Është vënë në dyshim uniteti i Bashkimit Evropian, ka qenë në dyshim, rreziku i rritjes së populistëve duket se i ka alarmuar zgjedhësit, vërtet ka rritje të euroskepticizmit edhe në vendet e Bashkimit Evropian, megjithatë duket se europianët treguan nuk e duan këtë dominimin e euroskeptikëve dhe për
për këtë kanë dalë masivisht në zgjedhje dhe në një farë mënyrë euroskeptikët kanë fituar por edhe kanë humbur sepse nuk e morën ato fitoren bindse që deshën. Pra mund ta quajmë një vul për partitë popullore pro-europiane, të cilat janë më pro-Unionit dhe Bashkimit Evropian. Rezultati mund të lexohet në mënyra të ndryshme. Në fakt nuk ka një të vërtetë absolute këtu, nuk ka fitues apo humbës të qartë. Megjithatë, fitoria më e madhe e këtyre zgjedhjeve ishte pjesëmarrja e lartë, pasi që prej viteve 1979 ka pasur një tendencë në rënje, tashmë u konfirmua pra se pikërisht në momentin kur Europa ishte më e lëkundur se kur, koncepti i një Europe të bashkuar ishte më e lëkundur se kur, europianët paraqiten masivisht në votime për treguar që e duan Europën e bashkuar. Ka qenë çështja e klimës, ka qenë një tjetër çështje që ka nxitur europianët të shkojnë në votime, pasi dhe mbështetja që i kanë dhënë partive të gjelbra duket pra që e duan aksionin global për të luftuar ndryshimet klimaterike. Janë edhe faktorët e jashtëm siç është Rusia dhe Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara me politikat e veta proteksioniste po bëhet si thuaç një rival për Europën. Rusia gjithashtu po përpiqet të shtrinë ndikimin e vet dhe pikërisht duket se europianët i kanë marrë mesazhet e liderëve të Bashkimit Evropian për të qëndruar për të bashkuar, për ta lejuar për të lejuar vazhdimsinë e konceptit të Unionit të Bashkuar Evropian. Rosalba, duket sikur tokfjalshi i cili po dominon orët e fundit në çdo diskutim, në çdo raportim që po bëhet për zgjedhjet në Parlamentin Evropian është kjo, se nuk ka asnjë fitues dhe asnjë humbës të qartë në fund të rezultateve me cilat ne jemi njohur. Megjithatë, raportet e reja të cilat do të jenë në Parlamentin Evropian, çfarë do thonë për rajonin e Ballkanit? Do të ketë ndikime edhe në rajonin e Ballkanit. Fakti që Partia Popullore Europiane vazhdon të jetë shumicë dhe do të jetë ajo që do të krijojë koalicionin e shumicës, do të thotë që nuk do të ketë ndryshime drastike. Alba, megjithatë, forcimi i zërit të populistëve në Parlamentin e Ri Europian sigurisht që do të ketë impaktin e vet. Populistët kanë parashtruar kërkesat e tyre që më herët që do të kërkojnë nga vendet aspirante për Bashkimin Evropian kushte të reja, kushte më strikte për të bashkuar Bashkimit Evropian, kërkojnë dhe mund të ketë ndoshta një frenim të procesit të antarësimit. Kjo është ajo që mund ndodh dhe edhe vetë partitë kryesore të qendrës përballë euroskepticizmit në rritje, duket se nuk e duan momentalisht një zgjerim të Ballkanit perëndimor, janë më të orientuar drejt fuqizimit të Unionit. Kandidati kryesor për të zgjedhur si pasuesi Jean-Claude Junckerit në postin e kryetarit të Komisionit Evropian është Manfred Weber, është kandidati i PPE-s. Ai në platformën e vet politike, të cilën e parashtroi pak muaj më parë, nuk e kishte zgjerimin mes prioriteteve të tij, nuk e kishte as pak. Më kujtohet që aso kohë ti përgatitej një material pikërisht për platformën e Weber, i cili fliste se zgjerimi nuk është në prioritetet e tij dhe kjo ndoshta ishte një parashikim i cili edhe mund të dalë në të ardhmen, duke parë dhe qasjet që kanë partitë të cilat nuk janë pro Unionit dhe qendresës. Nuk është zgjerimi, Alba. Momentalisht Europa është e fokusuar në konsolidimin e saj, pra për të rikonfirmuar statusin si Europë e bashkuar, dëshiron të mbajë larg emigrantët e palishëm. Ky është prioriteti kryesor, të luftojë ndryshimet klimaterike, duke qenë se duket sikur është gjithmonë më vetëm në këtë qëllim pas tërheqjes së Shteteve të Bashkuara nga pakti për klimën, kështu që nuk është zgjerimi për momentin, nuk e duan jo vetëm populistët, por edhe partitë kryesore. Megjithatë, kur jemi tek tema e zgjerimit, zbresim automatikisht dhe natyrshëm në terrenin shqiptar. Frankenstein nuk arriti të rizinte karrigën e tij, megjithatë kemi një emër shqiptar për cilën mund ndihemi krenar. Alba Kokalari, e cila është me origjinë shqiptare dhe ka arritur që të përfaqësojë Stockholmin e Suedisë në një ulse në Parlamentin Evropian. A do të thotë kjo një nismë pozitive ose një stimul për Shqipërinë, pavarësisht se jo drejt për drejt? Për Shqipërinë është një surprizë e bukur dhe një lajm i bukur që një deputete me origjinë shqiptare ulet për herë të parë në Parlamentin Evropian, sepse është hera e parë dhe sigurisht mund të gëzojmë dhe ne me këtë fakt. Megjithatë kujtojmë që do të jetë një eurodeputete që nuk do të përfaqëson Suedin, partinë e moderuar suedeze. Megjithatë për ne prapë është një lajm i mirë. Mbetet një motiv për krenari. E vërtet. Rosalba, të falenderoj shumë për analizën tënde. Faleminderit shumë. Ndërkohë, Parlamenti i Ri Evropian do të ketë për herë të parë në përbërjen e tij, ashtu siç e thamë edhe paraprakisht, edhe një deputete e cila është me origjinë shqiptare. Ajo është Alba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. 33 vjeçaria është pjesë e Partisë së Moderuar që siguroi 17.6% të votave ose përkthyer ndryshe 4 vende në parlament. E lindur në Tiranë 27 nëntorin e vitit 1986, ajo ka mbajtur postin e sekretarës ndërkombëtare të grupimit rinor të partisë ku aderon, e ku ka qenë dhe mjaft aktive. Presidenti shqiptar Ilir Meta uroi Kokalarin duke thënë se ky zhvillim i bën
të lumtur të gjithë shqiptarët pavarësisht vendeve ku ata jetojnë. Në mesazhin e Ilir Metës theksos se shqiptarja Arba Kokalari është një model suksesi në Suedi dhe njerësh për Europën e Bashkuar. I pari që përshëndeti zgjedhjen e shqiptarës ishte ministri i jashtëm i Kosovës, Begjet Pacolli, ngjarje historike sepse bëhet fjalë për eurodeputeten e parë shqiptare ndonjëherë. Urime u shpreh Pacolli në mesazhin e tij. Në zgjedhjet europiane pati edhe kandidatë të tjerë shqiptar të cilët përfaqësuan Belgjikën, Greqinë, Italinë dhe Suedinë. Ne rikthehemi zhvillimeve politike në vend. Opozita tashmë ka vendosur ta shtyjë protestën e saj që fillimisht ishte njoftuar për në datën 31 maj. Data e re është e diel e 2 qershorit, ndërsa nisja nuk ndryshon, në mbrëmje rreth orës 19. Vendimi për shtyrjen e protestës u mor paraditën e ditës së sotme nga grupi organizator në respekt të besimtarëve musliman që në datë 31 maj festojnë natën e Kadrit, një nga ditët më të rëndësishme të muajit të Ramazanit. Njoftimi i shpërndar për organizatorët thekson gjithashtu se data tjetër, 1 qershori, është dita e fëmijëve, ndaj dhe opozitarët vendosën të mblidhen mbrëmjen e së dielës në 2 qershor. Edhe socialistët ndryshuan më herët agjendën e tyre për datën 31 maj, kur kishin programuar fillimisht çeljen e fushatës elektorale për zgjedhjet e 30 qershorit. Por kryeministri Rama njoftoi dje se ceremonia do të bëhej në datë 1 qershor për të evituar që të përkiste në të njëjtën ditë me protestën e opozitës. Megjithatë, më shumë detaje dhe informacione nga selia e Partisë Demokratike do të na jap reporterja Adysiene Klementina Cenkollari, e cila ka ndjekur zhvillimet dhe njoftimet e fundit që vijnë nga selia blu. Po, Klementina. Po, Alba, kjo ishte vendimarrja që u përcaktua gjatë paradites nga grupi i cili është përgjegjës për organizimin e protestave të opozitës së bashkuar. Kjo e datës 2 do t'jetë e 7-ta në radhë kombëtare e Partisë Demokratike dhe partive të tjera aleate. Duhet të thënë që vendimi për të mbledhur në protest në njëjtën ditë që çelej fushata u mor pikërisht në datën 25 maj dhe ka qenë një vendimarrje me sa duket e pamenduar gjatë për sa i përket asaj çfarë shënon data 31 për besimtarët musliman, në kushtet kur kujtojmë që opozita të paktën në protestat e saj është treguar shumë e kujdesshme që të respektojë ritet fetare të besimtarëve musliman. Kujtojmë që edhe në datën 25 gjatë protestës Zoti Lulzim Basha i falenderoi besimtarët të cilët duhet të çelin iftarin në ato orë që ishin në protestë, madje kërkoi pra që për 1 minutë të luteshin bashkë me ta. Dhe duket se sinjalet e para për të ndryshuar pikërisht datën e protestës kanë ardhur fillimisht nga le të themi nga strukturat për shkak të tij përkimi dhe më pas si kundër data 1 është edhe dita që i dedikohet të vegjelve. Strukturat kanë propozuar dhe është miratuar tashmë nga leadershipi i opozitës që të jetë pikërisht data 2. Ajo që do të shënoj protestën e 7 kombëtare të opozitës. Megjithatë, burimet thonë se është vendosur gjithashtu që të mos jetë data 1 edhe për të shmangur çdo le të themi moment tensioni, sikundër në datën 1 shumica ka paralajmëruar se do të bëhet çeljen zyrtare të fushatës për zgjedhjet e 30 qershorit. Do të shohim se si do të rrjedhin ujërat Alba deri atëherë, për shkak se kujtojmë ka një këmbgulje të vazhdueshme dhe nga faktori ndërkombëtar për të pasur një mundësi për të ulur në dialog palët, për të gjetur një zgjidhje për ngërçin politik. Ftesat e vazhdueshme të Zotit Rama përmes letrave nuk kanë munguar, por nuk kanë munguar as përgjigjja refuzuese e Zotit Lulzim Basha, i cili këmbgul se kushti kryesor që duhet plotësuar për të realizuar atë që e cilëson një zgjidhje politike është largimi i Edi Ramës nga detyra dhe krijimi një qeverie tranzitore. Megjithatë, pritet që të kemi të tjera zhvillime në vijim, pasi para protestës Zoti Lulzim Basha do të ketë takim me aleatët e Partisë Demokratike, ku çështja e ftesës për dialog dhe mundësia për ndërhyrje e ndërkombëtarëve pritet të jetë në agjendën e diskutimeve të tij. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj për të gjitha detajet shtesë që sollen në këtë komunikim. Ndërkohë ne në studion e Ditarit jemi rikthyer me zotin Gerti Bogdani nga Partia Demokratike. Mirëdita dhe mirë se vini. Zoti Bogdani, një datë e spostuar për protestën e ardhshme të opozitës. Ky vendim vetëm për këto motive dhe është ky elementi vetëm që ndryshon? Pa diskutim që po, sepse është në respekt të gjithë besimtarëve musliman dhe jo vetëm të gjithë shqiptarëve. Nata e Kadrit është një datë që është festuar tradicionalisht jo vetëm nga besimtarët, por nga gjithë shqiptarët, qoftë edhe në kohë të monizmit, kështu nuk ishte se si të ndodhte ndryshe.
Përfitoj nga rasti të them edhe një falënderim për gjithë ata besimtarë musliman që kanë marrë pjesë në protestat e fundit, sepse oraret e protestave kanë qenë fiks në orarin e iftarit. Gjë që do të thotë që ata që kanë qenë në protestë kanë kryer një sakrificë shumë të madhe, por gjë që do të thotë që protesta në vijim do të kenë numra akoma të mëdhenj për shkak të atyre që kanë ndetur në shtëpi për të mbaruar agjërimin. Kështu që për të rikthyer edhe një herë tek data nuk ndryshon asgjë përveç se datës. Ndërkohë tek organizimi i protestës, nëse shkëmbimi i letrave mes liderëve do të vazhdojë, a do të ketë ndonjë tjetër element diferencues nga protesta e radhës në 2 qershor? Kam përshtypjen letrat tashmë janë kthyer në monolog, një monolog i trisht, por edhe banal dhe bajat do thoja i kryeministrit, derisa ai të tras mendjes, të hapi syt për të parë numrat e qytetarëve shqiptar që po protestojnë sot kundra tij, të hapi dhe të veshët të dëgjoj problemet që kanë qytetarët shqiptar sot, jo vetëm opozita, dhe këto dy gjëra ta bëjnë të kuptojë që duhet ulet për të biseduar dhe për të garantuar në të ardhmen zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri, gjërat nuk do ndryshojnë. Po më thoni se Partia Demokratike ka vendosur të mos i kundërpërgjigjet më as qytetarëve, siç ka vendosur të bëjë momentet e parë dhe as kryeministrit. Qytetarët janë krah për krah me Partinë Demokratike dhe Partia Demokratike është krah për krah me qytetarët. Pra, e vetmja rrugë vijojnë të jenë protestat dhe radhës ai është ajo e 2 qershorit. Absolutisht po. Ne do të zbarkojmë në një terren tjetër, jam një tjetër proces i rëndësishëm, zgjedhjet të cilat tashmë kanë ndodhur brenda Parlamentin Evropian dhe kemi edhe rezultatet e para. Ndryshime balancash, megjithatë zbresin në qendër dhe djathta predominon sërish si blok. Çfarë do thotë kjo për Shqipërinë, zoti Bogdani? Kjo është shumë e rëndësishme sepse vazhdon të Partitë Popullore Europiane, partia si motër e Partisë Demokratike ose ku Partia Demokratike është anëtare me drejta plota dhe me të drejtë vote, është përsëri forcë e parë. Dhe Partia Popullore Europiane ka qenë ajo që ka mbështetur Shqipërinë në çdo hap, duke filluar gjën më të rëndësishme liberalizimi i vizave në 2010-ën, ishin pikërisht komisionerët e Partisë Popullore Europiane dhe drejtuesit e institucioneve europiane mbështetës të Partisë Popullore ose antarët të Partisë Popullore që mbështetën qeverinë shqiptare për liberalizimin e vizave. Kështu që për Shqipërinë është një lajm i mirë, për Europën është një lajm i mirë, sepse është një nga partitë kryesore që mban ende flamur vlerat e qendrës së djathtë, por dhe vlerat europiane me të cilat është ndërtuar Europa e Bashkuar. Ka një ndryshim balancash, do të thoja, nuk do të jenë më Partia Popullore Europiane dhe Majta, të cilat do të arrijnë të bëjnë shumicën të vetme në parlament, ka një rritje të madhe të grupit të liberalëve. Por ajo që nuk ndryshon është që bërja e shumicës do të jetë përsëri pranë qendrës dhe jo pranë ekstremit. Pra ekstremistët Salvini në këtë rast, Le Peni në Francë patën rritje goxha të madhe, jo aq sa shprite, jo në numrat që priteshin, por jo për të qenë një faktor. E vërtet, jo në parashikime, megjithatë një rritje që konstatohet është e konsiderueshme për nacionalistët dhe nga ana tjetër dhe për ekstremistët. Nëse flasim për procesin e zgjerimit, që është dhe platforma dhe pika e tyre kryesore, sa do të influencojë kjo për rajonin e Ballkanit? Kjo besoj që do të influenconte, po të ishin edhe më të fuqishëm se që janë, do të influencojë pa diskutim në debatin që do bëhet për zgjerimin dhe për rajonin e Ballkanit, por nuk besoj që do të influencojë në vendimarrjen. Pra, a mund ta zvarrisë edhe më tej procesin? Kjo lloj fryme e re në Parlamentin Evropian? Nuk besoj, do të ketë një debat më të nxehtë, do të ketë një debat më të madh. Problemi i tyre kryesor nuk është zgjerimi dhe nuk është Ballkani. Salvini e ka thënë që problemi i tij nuk është Shqipëria problemi kryesor, por është problemi droga dhe emigrantët që vinë nga Shqipëria. Pra nëse Shqipëria apo vendet e Ballkanit plotësojnë kushtet, krijojnë standardet, besoj që nuk do të ketë problem në procesin e zgjerimit. Unë shoh problem në një të ardhmen pas 4-5 vitesh në zgjedhjet e ardhshme të Parlamentit Evropian, pra kjo rritje e sotshme e tyre mund të shërbejë si trampolin për të ardhmen. Nëse bashkimi absolutisht, nëse institucionet e Bashkimit Evropian nuk reflektojnë dhe nuk ndryshojnë gjërat sot, atëherë rritja e tyre do të jetë më e qëndrueshme në zgjedhjet e ardhshme. Këtë tregon Le Peni në Francë. Rezultati që pati herën e fundit kundra Macron, që nuk ishte luftë ashpër me presidentin francez. Luftë ashpër, nuk arriti të fitonte, por arriti të merrte shumë. Dhe ajo shërbeu si trampolin sot për të dalë paktën një eurodeputet më shumë se partia e presidentit Macron, pra për të quajtur fituese në Francë. Nga ana tjetër, a ka pesh mos kalimi i pragut nga emri Frankenstein për Shqipërinë? Nuk besoj, është një person që e ka njohur Shqipërinë, që e njeh mirë Shqipërinë dhe Ballkanin, ka dhënë kontributet e tij, megjithëse partijake, sepse në fund ditës secili bën pjesë në partitë e veta, dhe zoti Frankenstein ka qenë antar i grupit Mind Parlamentit Evropian dhe i Socialdemokratëve në Gjermani. Kështu që nga ana e një personi që e njeh Shqipërinë apo rajonin, do të thoya që është një humbje, sepse do vi dikush i ri që ta njohë dhe të fillojë ta njohë. Nga ana politike nuk do të thoya që është një humbje, sepse në fund ditës, sidomos nga
institucionet europiane duhen njerëz që mos të jenë të një anshëm, duhen njerëz që ta shohin tablon të plot në Shqipëri ose në Ballkan dhe të japin zgjidhje. Megjithatë, kur flasim për emra të cilët e njohin realitetin shqiptar, ka zbarkuar shpesh në Shqipëri dhe kanë kontribuar për proceset integruese të vendit, gjithmonë rikthehemi te kriza aktuale që shohim në vend. A ka gjasa reale që ndoshta në ditët ose në javët në vijim para zgjedhjeve ose në një mundësi të dytë të kemi një ndërmjetësim të këtij momenti, pasi tashmë procesi i rëndësishëm i zgjedhjeve në Parlamentin Evropian është finalizuar? Besoj se po, por për të rikthyer në Parlamentin Evropian do ketë ende persona që njohin Shqipërinë. Është zoti Kukan që është zgjedhur përsëri në Slovaki, është njohësi më i mirë i Ballkanit i Shqipërisë dhe pavarësisht se është antar i Partisë Popullore Europiane dhe si motor e jona, ka qenë gjithmonë i balancuar në qëndrimet e vet. Aty kur Partia Demokratike nuk ka pasur të drejtë, ka folur dhe kundra Partisë Demokratike ose ka kritikuar edhe partinë. Sinjale pozitive për vendin dhe jo qëndrime partijake nga zoti Kukan. Pastaj kemi edhe atë që përmendët ju pak më parë në kronikën tuaj, që është Arba Kokalari, që është e djathtë, është e moderatës suedeze për Partinë Popullore Europiane, por është jo thjesht njohëse e Shqipërisë, është shqiptare. Pra duhet presim një kontribut edhe nga emri i zonjës Kokalari. Besoj që do të ketë patjetër kontribut, ajo ka qenë aktive në Shqipëri gjithmonë, ka trajnuar, ka marrë pjesë trajnimet të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, të rinjve të Partisë Demokratike, duke në momentet që ka qenë dhe zëvendës presidente e të rinjve europian, e njeh Shqipërinë shumë mirë, e njeh politikën shqiptare shumë mirë dhe është gjithashtu një zë i moderuar, do thotë, dhe besoj do jetë në të ardhmen, sepse do duhen disa muaj derisa të fillojnë nga puna eurodeputetët e rinj. E ndërkohë për të rikthyer tek alternativa e ndërmjetësimit dhe tek zgjidhja, nuk besoj që i takon Parlamentit Evropian tashmë, sepse Parlamenti Evropian. Megjithatë ky ka qenë një preokupim dhe angazhim kryesor në momentin që e ka hequr vëmendjen ndoshta nga kriza në Shqipëri dhe në Ballkan. Deri diku, por gjithashtu nuk ka ndihmuar procesin. Kujtoj këtu vizitën e fundit të 6 eurodeputetëve, që ishte një vizitë e planifikuar prej kohësh, por askush nuk e kishte mendjen atë zgjidhte apo jo krizën në Shqipëri, sepse nga ata të 6 kanë përshtypjen të asnjëri ose më duket vetëm një zotëri është sot në Parlamentin Evropian, Kukani pa diskutim dhe një tjetër, pra nuk kishin ndonjë incentiv për të zgjidhur krizën në Shqipëri. Sot i takon parlamenteve të shteteve dhe flamurin për këtë gjë ka marrë Parlamenti Gjerman, ku dy njerëzit kryesor që merren me Shqipërinë, zoti Van de Poel dhe raporteri në grupin CDU-CSU, zoti Christian Schmidt, janë shprehur për një zgjidhje të krizës. Nëse zoti Rama nuk i dëgjon. A prisni që Van de Poel dhe Schmidt të jenë heronjt për zgjidhjen e kësaj krize? Besoj se po, sepse ata e kanë detyrë këtë gjë, e kanë pozicion politik këtë gjë dhe janë njerëz që e njohin Shqipërinë, janë njerëz që duan ta zgjidhin problemin e Shqipërisë. Nëse zoti Rama nuk dëgjon as fjalët e atyre përveç fjalëve të qytetarëve shqiptar, as shqetësimet e tyre, por vazhdon me monologje bajate, atëherë është problem shumë i madh. Partia Demokratike ka qenë e hapur dhe pozitive për këtë mundësi ndërmjetësimi. Pra Gjermania është vetë ofruar pothuajse 2 herë në këtë javë krize. Megjithatë, mbetet konfuze formula. Kanalet që do të përdoret do të zbarkojnë ata në Shqipëri për të ofruar një zgjidhje të drejtë për drejtë, apo do të shfrytëzohen kanale të tjera diplomatike të Gjermanisë. Në librat e shenjtë thuhet ku ka vullnet ka dhe rrugë. Kështu që mjafton të ketë vullnet pasi rruga është gjendet dhe nuk është çështje teknike. Kanalet janë elemente të cilat mund të gjehen lehtësisht. Zoti Bogdani, ju falenderoj shumë që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Ne rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera informacione. Qeveria konfirmon edhe zyrtarisht gjetjen e naftës së lehtë në zonën e Shperagut, një produkt i cili përveç se do të furnizojë rafineritë vendase, është edhe më i kërkuari nga kompanitë e huaja. Ministrja e linjës Belinda Balluku deklaroi se ky konfirmim tashmë e bën Shqipërinë tërheqëse edhe për bizneset e huaja për hidrokarbure, duke përshpejtuar marrëveshjet me ato kompani që tashmë janë në tratativa me qeverinë, por duke tërhequr edhe të tjera në vijim. Konfirmimi në fusin Shpirak 4 i jep Shell garanci për të vazhduar punimet dhe investimet në fusin Shpirak 3. Sikurse përcaktohet në marrëveshjen e hidrokarbureve me Shell, shteti shqiptar përfiton rent minerare, pjesën e tij të prodhimit, si dhe tatim mbi fitimin që nga fuqia e parë e prodhuar. Çfarë është dhe më e rëndësishme, prodhimi nga ky fus do të stimulojë punësimin, do të rrisë furnizimin me naftë të rafinerive vendase, do të inkurajojë krijimin e ekonomive të shkallës në sektorin downstream dhe do të krijojë standarde më të larta të prodhimit në atë të sektorit upstream. Shqipëria është prodhuese, për ekspertët që kam dhe më konfirmojnë, është prodhuese e naftës së rëndës, e cila nuk është shumë e preferuar dhe e kërkuar në tregje. Dhe zbulimi i kësaj nafte të lehtë ne na bën që të fillojmë dhe të kemi një rëndësi të madhe në tregun e hidrokarbureve botror, për sa i përket tregtimit të tij. Dhe sigurisht,
siç dhe unë thash në fjalën time, furnizimi i rafinerive vendase, por dhe i të huajave me naftë të lehtë është shumë më i kërkuar dhe më i duhuri. Shohim dhe zhvillimet dhe të reja që vinë nga sporti. Barazimi 1-1 me Kuksin nuk i ka prishur festën Partizanit në ditën e kurorzimit zyrtar me titullin kampion. E gjithë atmosfera në Selman Stërmasi ishte fantastike, me tifozot që kishin përgatitur një koreografi të veçantë për të nderuar heronjtë e tyre, të cilët siguruan titullin pas 26 vitesh. Entuziazmi arriti kulmin kur kapiteni Alban Hoxha mori në duar trofeu në shoqërinë e fishekzjarreve, duke festuar më pas me shokët e skuadrës, trajnerin Gega dhe të gjithë tifozët. Ky ishte titulli i 16 në historinë e klubit, i fituar pas një sezoni të gjatë, 3 javë para përfundimit pikërisht në derbin kundër Tiranës. Por dje nuk kanë festuar vetëm futbollistët e Partizanit. Në festën e titullit, Partizani u përfaqësua me 3 skuadra, sepse në fushë zbritën edhe kampionët e volejbollit për meshkuj dhe femra. 2 skuadrat e lojrave me dorë parakaluan për qark stadiumi, duke festuar edhe ata titujt kampion përballë tifozëve, të cilët i pritën me shumë entuziazëm. Ndërkohë në javën e 35 të saj, kategoria superiore luajti edhe takimet e tjera ku nuk munguan surprizat. Tirana fitoi në Laç, ndoshta ndeshjen më të rëndësishme të sezonit. Bardhë Blu triumfuan 3-1 dhe tashmë ruajnë distancën prej 2 pikësh nga Kastrioti, teksa në javën e fundit presin flamurtari në shtëpi, atje ku edhe një barazim mjafton për të shpëtuar rënjës. Krutanët ndërkohë bën gjithçka si duhet, duke mundur Teutën 2-1, por tashmë vetëm një mrekulli mund t'i mbajë ata në superiore pas javën e ardhshme përballen me Kuksin. Takimi tjetër ai mes luftëtarit dhe Skënderbeut u mbyll me fitoren 2-0 të Korçarëve, që shpresojnë matematikisht një vend në Kupat e Europës. UEFA ka dënuar klubin e flamurtarit me heqje të së drejtës për të marrë pjesë në Kupat e Europës. Borxhet e shumta ndaj ish lojtarëve ndër vite tani i kanë dhënë një goditje fatale vlonjatëve. Pavarësisht sezonit fantastik, e curisë së pabesueshme të një skuadre të papaguar prej shumë muajsh që mban aktualisht vendin e tretë, çdo gjë do të zerohet. Nga kjo situatë feston Tirana, e cila do të luajë ndeshjen e fundit kundër flamurtarit për të siguruar mbijetesën. Duke parë motivimin e skuadrave, Bardheblut janë dukshëm favorit në këtë takim. Mbetet për të zgjidhur dilema rreth Skënderbeut pas vendimit të KAS, por edhe nëse Tirana do të arrijë të licencohet. Në të kundërt do të përfitonte Laçi pavarësisht vendit të 6. Ne kemi mbërritur në minutat e fundit të këtij edicioni, shohim edhe një herë titujt kryesor. Përfshirja në vrasjen e avokatit grek për llogaritës së ashtu quajturës mafia shqiptare e burgjeve është pista kryesore ku po hetohet për atentatin ndaj Eno Matajs në Vlorë, ku përpasoi ai u plagos por mbeti i vrarë shoku i tij, sot Erash Mohilli, 22 vjeç. Arta Marku flet për dosjet e nxehta hetimore pas 2 vitesh së shpejti pritet vendimarrje, thot kryeprokuroria, e cila para kuvendit e cilësoi të vështirë vitin 2018 për shkak të vetingut. Kritika policisë për referime të pakta në prokurori. Opozita shtyn protestën nga 31 maj në 2 qershor. Motivi është nata e kadrit për besimtarët musliman në ditën e fundit të majit. Opozita gjithashtu shmangi përplasjen e protestës me hapjen e fushatës së socialistëve në 1 qershor. Grupet kryesore politike të qendrës së djathtë 8 majit humbën shumicën në Parlamentin Evropian, megjithatë Partia Popullore Europiane mbetet bloku më i madh. Për herë të parë, pjesë e Parlamentit Evropian do të jetë edhe shqiptarja Arba Kokalari, e cila jeton në Stockholm të Suedisë. Pasi u shpall kampion 2 javë më parë në derbi, Partizani u kurorëzua zyrtarisht në stadiumin Selman Stërmasi. Në përfundim të ndeshjes ndaj Kuksit, të kushtë ngritën para mbështetësve të tyre titullin e 16 në histori, ndërsa festa vjoi në kryeqytet deri në orët e vonë. Zonja dhe zotëri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13 nga redaksia A2 CNN. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj që për zhvillimet e minutave dhe orëve të fundit nga vendi rajoni sigurisht dhe zhvillimet ndërkombëtare të na ndiqni në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu për sot, ju vijoni qëndroni me ne.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.